se shkojmë tropoj të kullat e tropojës, edhe nëse s'është kryefamiljari aty gratë të thonë që të hysh të presish shtëpi dhe të gostisin me kafe, raki apo drandafili, dhe thot, po shkove në Malxhie, njëjta gjanë, afër Tuzit, kushte muzeu i të Xhendurit, kur nuk pyesin a ken granë, por kthejnë pas pak kohësh ajo që ka qellu në familje për ushqim, dhe thot, ngjajshëm është nëse kalon nga Tepelena për Korçë, ka Erseku andej, në çdo kafe që kam hy, kafën e fundit ka ardhur pronari, ka dash tapi me neve, edhe të njihemi se kush jemi, nga jemi. Ajo është shumë tepër mashtore. Te Albrecht tjetra, nëse unë me 10 herë kam shku te atë Antonio Belushin e Frasnit, me që se kishin moshën 90 vjeçare, edhe ai dhe motra Rina, gjithmonë na kanë prit, edhe neve, edhe të tjerët, me kong. Ajo është diçka e mahnitshme edhe jashtëzakonshme që nuk mundesh ta gjesh askund në botë, që mysafiri kur të hy te pragu i derës të del të pritet me kong. Gjo për Skënderbeu ose jep një dorën o jo vllazër.